Arrestohet drejtori rajonal i fondit të detyrueshëm të kujdesit shëndetësor në kryeqytet Pierin Xhuvani. ABC News mësoi se policia e ka ndaluar drejtorin Xhuvani në zyrën e tij, pasi dyshohet se ai është një nga drejtuesit e fondit të përfshirë në aferën e skandalit të ilaçeve të rimbursueshme. Burime pranë prokurorisë thanë se janë gjithsej 9 persona të prangosur nga policia dhe 2 të tjerë të shpallur në kërkim. Nga këta 5 vet janë farmacist, përfitues direkt nga skema e falsifikimit të recetave dhe të tjerët zyrtar të fondit të sigurimeve shëndetësore. Drejtori i fundit për Tiranë, Pierin Xhuvani, u lakua në media pas vrasjes së katër fish të kryer nga Konstantin Xhuvani në nëntor të vitit 2014. Në atë kohë rezultoi se Pierin Xhuvani ka qenë personi që ka ndihmuar Konstantin Xhuvanin për të krijuar alibin e vizitës mjekësore në spitalin psikiatrik të Elbasanit në prill të 2014-s. Djali i deputetes së Partisë Socialiste Xhuvani dyshohet se kishte qelluar me armë në mes të qytetit të Gjirokastrës në prill të vitit 2014, por materialet mjekësore dëshmuan se ai ishte shtruar në spitalin e Elbasanit në gjendje të alkolizuar. Përveç kësaj, Pierin Xhuvani njihet edhe si ish kandidat për deputet në qarkun e Elbasanit dhe një herazi antar i Këshillit Bashkiak të këtij qyteti. Sipas prokurorisë, Pierin Xhuvani nuk është zyrtari i vetëm i dyshuar në skemën e mashtrimit me ilaçe të rimbursueshme. Nga verifikimet paraprake mësohet se janë përfshirë edhe emra të tjerë, të afërm të politikanëve, ministrave, drejtorëve apo dhe zyrtarëve të lartë të fondit. Në mesin e personave të përfolur në këtë aferë janë edhe dy farmacitë të afërmve të zëvendës drejtorit të përgjithshëm të fondit, Sokol Skurës. Prokurorët thanë se në ditët në vazhdim me sekuestrimin e të gjitha materialeve të nevojshme hetimore, mund të arrestohen edhe zyrtarë të tjerë të përfshirë në këtë mega skandal. Mes të arrestuarve janë pronarët, drejtuesit teknik dhe administratorët e katër farmacive të denoncuar pak ditë më parë në ABC News, si Bërzhita, Lundra, Adelina dhe Nutrimed. Në pranga kanë rënë dhe juristi i drejtorisë rajonale të fondit dhe një punonjës i saj, pasi me veprimet dhe mosveprimet e tyre brenda pak muajve kanë krijuar përfitime që kapin vlerën e rreth 500.000 eurove për disa farmaci. Prokurorët thanë se të 9 personat e ndaluar dyshohet se kanë konsumuar 4 vepra penale, ato të mashtrimit me subvencione, falsifikimit të dokumentave shëndetësore, shpërdorim të detyrës dhe akuzën e pastrimit të parave.